Vetëm disa orë pas miratimit në mënyrë unanime të buxhetit të bashkisë dhe pasi këshilltarët e majtë të djathtë drekuan bashkërisht, Partia Demokratike e Sarandës del me një deklaratë përshtyp. Në këtë deklaratë thuhet: Këshilli Bashkiak i Sarandës miratoi në mënyrë të jashtëligjshme paketën fiskale 2015. Të njëjtën u mbajtë mbledhja e radhës së Këshillit Bashkiak të Sarandës. Këshilltarët e majtë, madje edhe ata që munguan apo votuan kundër në mbledhjen e më shumë se një muaj më parë, ishin vënë rresht për një për të miratuar paketën fiskale 2015. Përveç disa ndryshimeve të vogla, kjo paketë është e njëjtë me ato të muajit dhjetor, të cilën Partia Demokratike Dega Sarandë denoncoi se godiste drejt për drejt qytetarët dhe bizneset me njëri tjetër të çmendur taksash. Paligjshmëria e sotme qëndron në faktin se paketa e re duhet të sillej në Këshill për miratim 3 muaj pas rrëzimit të paketës së parë në muajin dhjetor. Por me urdhër nga lartë për të shërbyer interesave të bashkisë në ikje, këshilltarët e majtë, edhe pse disa nënzë nuk e pranonin këtë paketë, u detyruan të merrnin pjesë në mbledhje dhe të miratonin barrën e re që do rëndoi mbi qytetarët dhe bizneset e Sarandës. Këshilltarët e djathtë edhe kësaj radhe votuan kundër kësaj pakete, edhe pse votat e tyre nuk arritën dot ta rrëzonin atë. Menjëherë pas kësaj Këshilli Bashkiak miratoi edhe buxhetin e vitit 2015. Duke qenë buxheti i fundit që ky këshill miraton për të mos u bërë pengesë për qytetarët e Sarandës, këshilltarët e djathtë votuan pro buxhetit, edhe pse ai kishte një sër mangësisht. Konkretisht buxheti ishte i fryrë, duke shkuar në masën 871 milion lekë të reja. Kjo rritje në vlerë është një aludim i kotit të bashkisë pasi buxhetet e viteve të kaluara, edhe pse në vlerë më të ulët, nuk ishin arritur ta kapnin parashikimin e rritjes së 85% të vlerës së miratuar. Pra buxheti i ri ecën kundër hyjmës së trendit të viteve të kaluara. Po ashtu në buxhet është parashikuar një fond për studimin urbanistik të Sarandës, element i cili bie ndesh me reformën territoriale, pasi në përfundim të zgjedhjeve të 21 qershorit Bashkia e Sarandës do të ketë një tjetër territor, akoma edhe më të gjerë. Kështu që do të duhet një studim tjetër dhe jo ky, fond për të cilin është parashikuar vetëm për territorin aktual të njësisë vendore. Partia Demokratike e Dega Sarandë dhe këshilltarët e saj do të jenë gjithmonë të vëmendshëm ndaj vendimeve të Këshillit Bashkiak që ato të mos në interesat e qytetarëve dhe bizneseve, si dhe do të përpiqet maksimalisht që Këshilli Bashkiak të mos bëhet pjesë e klaneve të ngushta të pushtetit, thuhet në deklaratën e Partisë Demokratike. Pas miratimit të paketës fiskale dhe projekt buxhetit për vitin 2015, drejtori i drejtorisë së tatim taksave pranë Bashkisë Sarandë, Timo Mërkuri, shpjegon me detaje pse buxheti i Bashkisë Sarandë për vitin 2015 ka më pak taksa për qytetarët. Miratimi i paketës fiskale në mbledhjen e djeshme të Këshillit Bashkiak është një event shumë i rëndësishëm për vitin 2015, jo vetëm për bashkinë, por edhe për gjithë subjektet tregtare të qytetit të Sarandës dhe të fshatave me toqë 6 dhe Shelegara. Për arsye se, në këtë paketë fiskale janë pasqyruar ndryshime dhe lehtësime thelbësore për subjektet tregtare. Për shembull, janë ulur në mënyrë drastike në raport me vitin 2009 edhe më parë të gjitha tarifat e shërbimit, të cilat kanë qenë nga 15.000 lekë e lartë, ndërsa tani për vitin 2015 janë ulur në 7.000 dhe në 7.500 lekë. Nga kjo ulje e këtyre tarifave përfitojnë 100% të gjithë subjektet e biznesit të vogël dhe të biznesit të mesëm, të cilët zënë 83.5% të subjekteve të qytetit të Sarandës. Në këtë paket fiskale, është miratuar premtimi që u kemi dhënë invalidëve, veteranëve të punës dhe të luftës, të cilët do të përjashtohen nga pagimi i tarifave të bashkisë për tarifat familjare, duke mbajtur në këtë mënyrë një premtim të dhënë në të gjithë subjekteve. Me këtë rast, i njoftoj qytetarët që nuk kanë për të paguar, qytetarët invalidët, veteranët, që nuk kanë për të paguar tarifën e shërbimit familjar që deri tani ka qenë duke u paguar nga të gjithë. Numëri i përfituesve është shumë i madh në këtë drejtim. Në lidhje me taksat, njoftoj se nuk kemi asnjë rritje takse. Në asnjë zë
jo vetëm në raport me vitin 2014, por dhe në raport me vitet e mëparshme, taksat dhe tarifat e qytetit Sarandës janë më minimale edhe në për vite, por edhe krahasuar këtë kjo me bashkit, me komunat, fqinj ose të rrethëve të ndryshme. Tani fillon puna për ne. Tani fillon ajo që ne duhet të vëmë në zbatim, pikërisht këtë paketë fiskale, për të realizuar këtë buxhet ambicioz me taksat dhe tarifat më minimale që kemi. Kjo mund të arrijet vetëm në një mënyrë, duke u bërë të gjithë subjektet bashkëpagues të këtyre detyrimeve minimale që kanë, sepse në qoftë se pagesat nuk do të jenë nga të gjithë subjektet, edhe ky objektiv do të çalojë dhe do të lindin probleme financiare. Problemi tjetër i rëndësishëm është fakti që bashkia Sarandë me këto taksa të vogla kryen shërbimet shumë të mëdha bile, edhe në raport me vitin e kaluar shërbimet që kryen bashkia Sarandës janë më të mëdha, janë shumë herë më të mëdha dhe shumë më të dukshme. Por ajo që ka rëndësi është që të gjithë ne duhet të bëhemi pjesëtarë të mbrojtjes së këtyre investimeve me qëllim që të mos rrimë edhe të rifillojmë përsëri investimet, riparimet e investimeve që kemi bërë, ose të rifillojmë nga e para investimet. Kontribuesit në këtë drejtim janë gjithë qytetarët e Sarandës. Dëmtuesit e këtyre janë një numër shumë i vogël, të cilët duhet të përjashtohen nga veprimet e tyre dhe duhet të parandalohen nga vetë opinioni qytetar. Avokati Ilir Nikola, njëkohësisht edhe këshilltar në Këshillin Bashkiak Sarandë, prononcohet për APT News në lidhje me votën kundër paketës fiskale dhe strukturës organike të bashkisë së qytetit, të miratuara ditën e njëjtë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Avokati sqaron se Këshilli nuk e ka miratuar paketën fiskale të bashkisë në mbledhjen e zhvilluar në muajin dhjetor 2014. Si rrjedhoi, është e paligjshme futja përsëri në rendin e ditës së paketës fiskale. Faleminderit, ndjenin tuaj ne kishim mbledhje radhës këshillit bashkiak. Mbledhje radhës ishte një mbledhje e zakonshëm, por duke qenë se qëndra e miratimit për buxhetit, rëndësia e mbledhjes së djeshme ishte dukshëm, një mbledhje e cila do të miratonte një sër prej vendimesh të cilat lidhet aktiviteti i bashkisë Sarandë. Ajo që u vure dhe në mbledhje këshillit bashkiak, është se kryetari i këshillit bashkiak, në kundërshtim me ligjin, në pikën e dytë të rendit të ditës, kishte planifikuar dhe njëherë miratimin e paketës fiskale për vitin 2015. Në dinin tuaj, në mbledhjen e mëparshme, jo të djeshme, të mëparshme, të dhjetorit të vitit 2014, Bashkia Sarandë e kishte sjellë të projekt ligj për të kaluar në Këshillin Bashkiak. Dhe Këshilli Bashkiak në vendimarrjen e vet hodhi poshtë paketën fiskale të vitit 2015 dhe ishte vetë kryetari i bashkisë që pranoi që Bashkia Sarandë për vitin 2015 do operonte me paketën fiskale të vitit 2014. Por, pa djenin dhe në kundërshtim me ligjin, kryetari i Këshillit e planifikoi përsëri paketën fiskale për të kaluar përsëri në Këshillin Bashkiak. Unë e kundërshtova dje, mora fjalën për procedurë, e kundërshtova pikërisht këtë moment në rendin e ditës, sepse kur ka një vendimmarrje të Këshillit Bashkiak, nuk është vetë Këshilli që revokon vendimet e veta. Dhe kjo, në kuptimin e 121 vijus të Kodit të Procedurës Administrative, revokimi një vendimi që merr Këshilli po ose jo, e bën ose një organ e provë që në rastin kur vetë nuk ka, është vetë këshilli, ose nga në më efektuare që vlerëson liqëprim apo jo të vendimin e këshillit bashkiak. Në të dyja rastet, nuk kemi as organ e provë, as në prefektura nuk e vlerësoj pa liqëshëm vendimin tonë, dhe çdo të ndoste në qose për vendimet e mara në çdo mbledhje, po se jo të këshillit bashkiak, të futëshim prapë në rend dite çdo tematik apo çdo vendimari, kjo nuk ka sens sepse është në kundërshtim me ligjin.
Kjo është arsyeja pse ne si forcë politike në prononcimin që bëri kryetari i grupit i bëri ditë komiteti Sarandjot që paketa fiskale e vitit 2015 nuk u miratova nga arsili bashkjak dhe se në gjithë subjektet që operojnë bërë në njësit vendore bashkja Sarandj do të operonin me paketën fiskale të vitit 2014, e cila që një paket e mjetuar në konsensus në Këshillin Bashkiak, një paket e cila në një farë mënyre ishte një paket që nuk e rëndon dhe biznesit, qoftë vogël, qoftë biznesin e madh, qoftë dhe shërbimet e tjera, tarifet në përshërbimet e tjera nuk e rëndonin biznesit, dhe u mendoj që fakti që Bashkia Sarandë me paketën e vitit, me paketën fiskale 2014, ka një rritje në mbledhjen e ardhurave, do thotë që kjo paketë e vitit 2014 është suksesshme. Por nuk ndodhi kështu, u fut në kundërshtim me ligjin paketa fiskale, dhe pasaj me shumicë vota shumë miratua, por ligjërisht paketa fiskale e vitit 2015 është nul. Është një paketë e cila në qoftë se futet në procedurë gjyqësore, ajo bie. Dhe kur bie kjo paketë, bie pasaj dhe struktura dhe projekt buxheti, vjen edhe ne nuk besoj se do të ndërmarrim hapa të tjera, gjithsesi do t'ja lëmë kohës nëse Këshilli Bashkiak në vendimarrjen e vet bëri mirë për Sarandën dhe për qytetarët e saj apo jo. Avokati Ilir Nikolla thekson se Bashkia Sarandë ka rritur taksat për vitin 2015. Ky ka qenë edhe debati kryesor, pasi rritjen e taksave qytetarët do ta vuajnë më shumë se sa vitin e shkuar. Futja, rifutja në rendet ditës e paketës fiskale, do të thotë që paketës fiskale e vitit 2015 e propozuar nga, si provenim nga Bashkia Sarandë, ndryshon nga jo vitit 2014. Ndryshon në të gjithë gamën e taksave dhe tarifave dhe në shumicën e shifrave të saj, biznesi rëndohet nga 20% deri në një tregus 150%. U mendoj se në kushtet ku ne jetojmë përfshi qendrën ekonomike të qytetit, të shtetit në tërësi, të krizës globale në që nga rrethon rajonale dhe globale, u mendoj që politikat e Bashkisë Sarandë nuk do të jetë rritje taksave, do të ishte e kundërta, ose niveli ekzistues ose ulje taksave. Sepse u mendoj që politikat e tilla rritin të ardhurat. Rritin të ardhurat dhe këto shërbejnë pasaj për të rritur sa më shumë tregusit ekonomik të bashkisë. Nuk ndodhi kështu. Tjetër qëndrim kishte bashkia dhe shumica në këshill. Kohës do t'ja lëmë nëse kishim të drejtë ne apo kishim të drejtë shumica në këshillin bashkiak. Kurora e gjelbër e qytetit të Sarandës ka pësuar një dëmtim të rënd, 81 fidan, pisha dhe selvi janë dëmtuar nga bagëtit. Fidanët e mbjellë së fundmi janë pjesë e projektit për gjelbërimin e kurorës e qytetit. Bashkia Sarandë së bashku me firmën Alp Garden kanë vendosur një roje për të mbrojtur fidanët e rinj të mbjellë në kuror. Bashkia Sarandë ka vendosur me fondet e staj shtimin e një roje tjetër për t'i ardhur në ndihmë mbrojtjes së kurorës së qytetit. Roja aktual ka debatuar me pronarin e bagëtive, e cili e ka goditur atë. Soma Vasili, specialisti Alp Garden, sqaron se është mbajtur një proces verbal për dëmtimet, të cilat janë në vlerën 400.000 lekë të rinj. Nga pronari i bagëtive kërkohet dëmshpërblimi për fidanët e dëmtuar. Tani është bërë një investim kolosal nga firma, është mbaruar ndjellje rreth 25.215 fidanë. Tani gjithë kujdesi është vetëm nga dëmi i bagëtisë, se atje ka shumë bagëti, ka të imtën, ka dhije, dele, lop. Edhe janë dëmtuar rreth 81 copë që i gjetëm ne të dëmtuara, përpilon një proces verbal, bashkëpunim me drejtori dhe me roje me objekti, që është caktuar roje nga ana e firmës, edhe mundohemi në ashtu me lajmërime, me punë të përditshme dhe roje atje të mëndë aty, që të ketë kujdes për shumë nga dëmtimet. Gjithë puna, mendoj unë, është në me thënë që bagëtia ne do heqëm. Po shoj bagëtia atje duhet të rrethuar komplet objekti, është e pa mundur, ishin bet një investim kolosal atje. Shpenzime janë shumë të... Sa është dëmi
që kanë shkaktuar baktit atje dhe ka pasur dhe një debat me distrojes dhe pronarëve të baktit. Sa e vetë dëmin? Rreth 4 milion lekë. 4 milion lekë. Vjetë të vjetë me 50.000 copa të vjetër, me 50.000 vjetër, me rreth 400.000 lekë. Vlerësimi është bërë nga në drejtorit, 81 copë do me thëmë baras me 5 milion. 5 milion? 400.000 lekë. 400.000 lekë. Tani puna është domethënë këtë etudi është dobët. Duhet merren në masat nga ana e bashkisë, caktet orë tjetra. Lajmëruar janë të gjithë banorët e asaj zone, e dim domethënë që bloku është i mbjellur. Tani kujdesi duhet dhe atyre. Kristo Kauri, përgjegjës i zyrës shtëpiore Sarandë, shpjegon se ka mbaruar faza e parë, ajo e mbjelljes së fidanëve. Tani, sipas tij, është faza më e vështirë, ajo e mbrojtjes së tyre. E para njëri ju falenderoj që na jepni mundësinë që nëpërmjet radio televizionit tuaj të shpalosim shqetësimin që kemi në qytetin e Sarandës. Aktualisht të gjithë qytetarët e Sarandës dinë që qeveria shqiptare akordoi dhe miratoi një projekt për kurorën e Sarandës, që t'u japë qytetarëve të Sarandës vjen më shumë oksigjen. Dhe kjo punë ka filluar më 16 dhjetor të 2014-s dhe me 26 janar të 2015-s përfundoi faza e parë e këtij projekti. Është një fat, një privilegjë për qytetarët e Sarandës që qeveria aktuale shqiptare akordoi këtë fond rreth 200 milion lekë të vjetra. Pra faza e parë përfundoi. Dhe nuk janë pak, po janë 10 hektar që përfaqësojnë rreth 25215 fidan, pisha dhe servi që janë shtuar kurorës Sarandës. Unë në këto moment përfaqësoj organet pyjore, por edhe gjithë qytetarët e ndershëm që janë të dashuruar me kurorën dhe me qytetin e Sarandës. Aktualisht të shqetësimi im si qytetari është ky. Vërtet investoi shteti shqiptar, qeveria shqiptare, por ne qytetarët e Sarandës duhet ta mbrojmë. Nuk ka logjik që në qytetin e Sarandës, në rrethinat e tij, aktualisht qytetar në Thonjza mbashtrojnë lop, del dhe dhi. Dhe nuk janë pak. Prandaj unë u bëj thirrje gjithë organeve kompetente, që nga bashkia, që e kanë pronësi këtë kuror, që nga 2008 shteti me VKM ja kaloi këtë pasuri bashkisë, që duhet ta menaxhoj, ta administroj ashtu si duhet. Këta qytetar kanë pra mbashtojnë bakti. Nuk mund të jesh edhe qytetar edhe të mbashtosh bakti, nuk lejohet kjo punë. Prandaj duhet marr një herë e mirë në fund kjo punë. Dhe tjetra, duhet që kjo kuror të mbrohet. Kemi dhënë ca mendime konkrete dhe unë gjeta dhe mbështetjen e fuqishëm të kryetarit e bashkisë zoti Stefan Çipa që kjo kuror të mbrohet me çdo kusht, me çdo çmim. Roja që është saktuar aktualisht paguhet nga firmi. Vetë kryetari është dakord dhe ra dakord që edhe bashkia të caktojë një roje të vetme. Kjo do jetë gjë e mirë. Njëkohësisht bëm edhe një bashkëpunim që të shtojmë edhe një projekt për rrethimin e kësaj kurore që do ta mbrojë me çdo kusht. Dhe jam marrë të gjitha masat që baktia që mashtrohet aktualisht në fjalë të iqet, se nuk ka logjik dhe është në kundërshtim me ligjet e shtetit dhe me ligjet e qytetarëve. Tjetër shqetësim që kam lidhur me matrikullimin e pishave dhe të kurorës. Unë ja shfaqja këtë mendim kryetarit të bashkisë dhe kryetari i bashkisë është dakord që të bëhet matrikullimi i pishave të vjetra. Nuk flasim për matrikullimin e pishave të reja, po matrikullimi i pishave të vjetra që janë mbjellur që nga viti 1968 edhe në vazhdim deri në 92-shin, që aktualisht janë mbi 150.000 pisha. Unë them, si specialist edhe si qytetar i Sarandës, që ky matrikullim të bëhet dhe në zonën që do shtrihet zona urbane e qytetit, por edhe në zonën që është jashtë zonës urbane. Të fillojmë me numërim që nga njëshi me stambën e bashkisë, deri sa të shkojë kjo punë. Që të dihet sa pisha administron dhe menaxhon bashkia e Sarandës e qyteti i Sarandës. Dhe atje ku janë caktuar sheshe, të mbrohet me çdo kush, ajo pishë që do caktohet nga komisioni që nuk do pritet, nuk do pritet. Dhe është dakord edhe bashkia, edhe zoti Stefan Çipa, që kjo punë të bëhet dhe me ligjë dhe të miratohet në këshillin bashkian. Është një veprim, them unë, që tregon seriozitetin, përgjegjësinë për ta menaxhuar, administruar dhe mbrojtur si sytë e ballit kurorën e Sarandës.
Komisioni i Qarkut Vlorë për zgjedhës i grupeve të cilat do të marrin pjesë në festivalin folklorik të Gjirokastrës ishte ditën e premte në Sarandë për të përzgjedhur grupet më të mira nga Saranda dhe Telvina. Në pjesën e parë përgatitore të zhvilluar në sallën e kinoteatrit Butrinti të Sarandës, u paraqit grupi polifonik Zëri Bilbilit, grupi i sazeve të Delvinës, i sazeve të Gjashtës, grupi i të rinjve Delvin. Surprizë ishte paraqitja për herë të parë e grupit të fëmijëve të Qendrës Kulturore të Fëmijëve Sarandë, të cilët veç valleve tradicionale konkuruan edhe me këngën polifonike në ndrejtimin e profesor Sinan Ahmetit. Aktiviteti i sotëm për zgjedhës u mbështet nga Bashkia Sarandë dhe Qendra Kulturore e qytetit. Kjo ishte pjesa e parë përgatitore, ku nga Saranda dhe Delvina do të përzgjidhen grupet më të mira për të konkuruar në Vlorë më datën 27 shkurt së bashku me grupet e tjera të qarkut Vlorë.